Presidenti Ilir Meta i është drejtuar këshilit e lartë të gjyësorit me një tjetër kërkes. Ndryshë nga kërkesa e parë kur kërkoj shkarkimin e ardian të voranit, vendim për të cilin këlegjo umblodh, por vendimi i vetëm që arritit të merkte ishte të kërkon të opinionin e partnerve në dërkombëtar. Këtë her, kreu i shtetit kërkon nga këshilit i lartë të gjyësor informacion, përsa i takon për zirje antarit të katër të gjykatës së lartë që vjen nga radhët e juristëve të spikatur. Procedurat për përzjedin e ti janë hapur që pas shkarkimit e ishkreu të kësaj gjukate, që za ishë dhe ende nuk ka një kandidat të përzjedhur. Në këto kushte, Meta ka kërkuar të di se në qfar faze është procesi përzjedhjes, nërko që burime thonë se këj proces ka përfunduar që në muaj shkurt dhe kandidati lejuar është Dariel Sina, juristi spikatur. Emërimi i antarit të katër nga radhët e juristëve të spikatur do të largon nga detyra i gjyhtari në Ardian Dvorani, këj fundit që ndronë në detyri 6 vite më shumë nga mandati kushtetues. Më herët, këllëgjë ka emëruar 3 gjyhtari nga radhët e juristëve të spikatur dhe aktualisht po vion punën për përzjedhjen e dy antarve që vinë nga radhët e gjyqësorit.